Edhe këtë vit, Pogradeci mbetet i kërkuar nga turistet vendas dhe të huaj. Por, krejt dryshe nga vitet e tjera, këtë vit turistik duket se ditët e qëndrimit të turistve vendas e në veçanti të turistve të huaj do t'jen më të shumët. Ndaj dhe për këte, operatorët turistik, por dhe bashkia e Pogradecit nga ana tjetër, kanë përgatitur guidat shumëta. Samantha Kastrioti, menaxhere i një prej hoteleve në Pogradec, thotë se janë lidhur kontrata me agjensi turistike gjermane. Përsa i përket periudhës prill-maj-qershor, ne operojmë me klientel të huaj, sepse kemi lidhur një marrëveshje, dhe kjo marrëveshje kryesisht si vjet është zgjeruar më shumë sepse neve qëllim kemi pasur rritjen e ditëve të qëndrimit këtu, duke ju ofruar risi të reja. Anilda Pashaj, menaxhere i një tjetër hoteli, tregon se rezervimet e pushuesve vendas dhe turistëve të huaj kanë ditë që kanë filluar. Rezervimet fillojnë nga një javë dhe më tepër, deri tek 25 ditë qëndrimi në Pogradec. A keni filluar rezervimet? Paka shumë ne kemi filluar, domethënë me rezervimet e korrikut dhe të gushtit, që janë dy muajt më të nxehta të sezonit turistik. Bashkia e Pogradecit ka përgatitur një paket me vendet më të bukura për vizitorët, përfshirë këtu edhe sajtet e trashëgimisë kulturore. Një guid e cila pasqyron të gjitha aktivitetet, por edhe një guid turistike, të cilën ne kemi pasqyruar edhe në flet palosjet që ne kemi përgatitur për sezonin turistik, po ashtu edhe për hartën turistike, të cila ka të gjitha pikat e interesit për turistët vendas dhe të huaj. Vitin e kaluar, Pogradeci dhe fshatra turistik në breg të liqenit janë vizituar nga më shumë se 420.000 turist.